Kam 3 fëmijë, 2 djel e 1 qik. Qika është e martuar në Gjakov, ka kry infermerin, 2 djel janë në Amerikë. Qika vjen kështu ma shpesh, derisa të bëhet një zgjidhje. Kështu mirë jam, mirë kam familjen, krejt okej jam. Më vjen mirë? Jo, më ka vdek para 3 vjete. Keq shumë. Ajo është kanë humbje jo e vogël, po e madhe, sa kanë mbikëqyrë si familjes. Fëmijët tuaj që ke jashtë Kosovës, çfarë kishe thënë para videos? O vish t'jen të lumtun e t'jen dorë të Zotit. Mirë, prej kajtë po na vjen? Prej Kline. Prej Klinës? Po. Je musafir në Pejë sot? Po, Okej. Keni dikon tu? po kemi. Shumë mirë. E, Kështu, a unë tregon? Ke fëmijë? Ke familje? kam 3 fëmijë, 2 djel e 1 qik. Paske për hasret vajzën. Po, qika është e martuar në Gjakov, ka kry infermerin, 2 djel janë në Amerikë. Për momentin 72 ka shkue. Me ka jetoni ju? Po qika vjen kështu ma shpesh, derisa të bëhet një zgjidhje. Kështu mirë jam, mirë kam familjen, krejt okej jam. Më vjen mirë? Bashortin e kini jetë? Jo, më ka vdek para 3 vjete. Keq shumë. Sigurisht është humbje për juve, pasi që ki personin e zemrës. Po, ajo është kanë humbje jo e vogël, po e madhe, sa kanë mbikëqyrë si familjes. Qështu. Pasi sot nuk e ke, a duket që e keni barë më të madhe edhe ti? Jo një barë të vogël, po shumë të madhe. Se ajo kanë kryesorja shtylla shtëpis. Çto janë çto? Kështu është jeta. Ndodhen, po. Sot, kur jeton vetëm, që të bjen mas shumë ti me najt vetëm, sa e ki vështirë? Po me që se djali ka shku që tashti, nuk ka shku ka në qëtë kohën e 2-3 ditëshit, është pak vështirë jeta, jo pak, po është shumë. S'mi me thonë pak, po duhet me përballohet anave, për ata me bo një ekzistencë më të mirë. Që kjo është, se jo, është mungesa e fëmijëve, është mungesa e gjithë shkahit, po duhet me i lejue që me mujtë ata me mri një jetë, jo, së kur na, po një jetë qysh kanë qef ata, e qysh Zoti ja u ka shkrue, inshallah e ndorë Zotit tonë, edhe ata. Se ka qenë e vështirë jeta për ju të kalumën? Ka qenë e mundimshme, po ja kom dalë, se ka qenë e mundimshme. Por ashtu kështu ja kom dalë. Po në di që gratë kanë sakrifikuar shumë të kalumën, ma shumë se tash. Kanë qenë gra ma punëtore, pra ma shumë për familjen që kanë bërë. Po, unë e kam pas edhe ekzistencën pak ma të vështirë, a kanë edhe nështë edhe koha si sojt, edhe po, ja, jemi mundu me ja dalë, e ja kemi dalë. Jemi mundu me mishëm shpirt, me ja dalë, ja kemi dalë. Po këtë lirin e ki pas, si e kanë sot gratë vajza? Po, kam pas liri prej prindve, kam pas liri të heret. Shumë jem kanë e lirë, jem kanë njeri, që me thonë, i kohës, dajma i kohës, jo të shtypne, po i kohës së mirë. Edhe ja kemi dalë, edhe jam e lumëtën që i kam 3 fëmijë, gjithë ku jarujt Zoti, kam diçka ma të mirë në botë. Sa mirë e thua? Ma të mirë në botë. A ka ma mirë që të ndjenë diçka për fëmijë të thua mirë? Kam haruar shumë për familje që thonë gjithat për të mirë, kështu. Se ka shumë fëmijë që edhe i braktisin prind, nuk jetojnë me ta. Jo, i kam për zemër shumë, edhe i kam dashur shumë, edhe më dojnë shumë, edhe i falenderoj në Zotit për gjithë shka, se është një dhënti e Zotit ma e vlefshmja, ma. A ka ma mirë? Edhe jam mundu për ta me gjithë zemër, edhe në fut. Për qitë sot vjen zërë me folë, me thonë, ja kemi më ri. A di se duhet me falenderu Zotit, po me pa di që jam ri që shtu, isha nështë edhe pak ma e hareshme të në heret. Po, ka duhet me ja kushtu punës, o duhet me ja kushtu jetës për mi ri. Po, sot ja kemi më rinjesh, tanda, apo do me shkolla, apo do me punë, apo do janë, s'di që me thonë, ma tepër si lypi Zotit, hiq, veç me mirujt.
edhe çka ka vendosur Zoti për ta. Pas Zotit i keni me shëndet ju. Ti Faleminderit. jetoni bashkë me ta të lumtur. Faleminderit që Pas çdo familje të suksesshme fshihet ajo shtylla kryesore. Ju jeni iniciator që keni pasur këta fëmijë që i keni aq të mirë. Jo, familjes është po, kjo. po nështë edhe mi ka dhuru Zoti. Po, jo mundu bëll, po ja, nështë është krejt dhuratë e Zotit. Nështë ju, po, pse s'pe thëmë, është dhuratë e Zotit, si janë dashta. Sa mirë thua këto me modestim, pëlqen shumë kur e thua dhuratë e Zotit. Po, Nëse këtë video i shohin fëmijët tuaj që ke jashtë Kosovës, çfarë kishe thënë para videos? o vish t'jenë të lumëtun e t'jenë dorë të Zotit, të kërkojnë çdo gjë prej Zotit. Se çdo gjë që kërkohet prej Zotit, Zoti edhe ta jep, po edhe ata t'jenë të lumëtun, por t'jenë rrugë të Zotit. Kjo është. Ta dojnë gjithkonin. S'u di që më thonë se, po ta dush gjithkonin edhe Zotit dënë. Ta dush gjithkonin. Edhe Zotit dënë të shpërblen, të kenë jetën e gjatë, gjithçka ju uranona. Unë të uroj ty shëndet dhe në frymën e fundit. Të uroj më të mirat në jetë. E faleminderit për ju, edhe respekt për ju, edhe ju përshëndes. Një ditë sa më të mirë, një ditë mbarë ty. Faleminderit për ju, kalosh i mirë. Faleminderit.